u largua me epitetin infermiere. Pas momentit me Arionin, rikthehet Ana në emisionin e dashuris, nga cmohet nga qunët. Ajo është ish konkurentja më e famshme sezonit të shkuar. Ana Lesh është rikthyer si konkurente në program. Ajo është faq e veshur si infermiere duke ironizuar daljen e saj nga programi. Është era e fundit që shpërndaj paracetamola dhe doja të kritikoja këtu emisionin dhe të startoja nga fillimi, ka thënë Ana. Një nga djem që shprejo interes për Anën ishte Erioni. Erioni u shpres se me Anë ka fantazuar çdo gjë kur e shihte nga ekrani në sezonin e shkuar. Nuk mungoi ndërhyrja e rrushes me të cilën konkurentët e tjerë kanë vënë re shikime që i cilësojnë si të zjarta.